Jemi sërish në hapësirën e intervistës së ditës, do të dalemi në Kosovë në vijim, kam në komunikim të drejt për drejt, Zoti Milaim Zeka, analist, përshëndetje Zoti Zeka. Përshëndetje ndëruar. Ka të rreshur jo pak vëmendjen dhe ka bërë gjiron e portaleve publikimi i dosjeve të pasluftës, e një pjesë, le themi, një dosje të pasluftës nga gazetari dhe publicisti Baton Haxhiu. Ju keni pasur një reagim në rrjetet sociale lidhur me këtë dosje të publikuar. Pse pikërisht tani, thonë ju, dhe me këtë pyetje po nisa edhe unë, pse pikërisht tani dhe si e cilësoni në fakt këtë publikim në tërsi? Baton Haxhiu nifet në Kosovë, po për fatin e keq nuk njihet në Shqipëri, sepse Shqipëria e ka degraduar me kohë gazetarin dhe pjesa dërmuese e gazetarisë në Shqipëri ka qenë shërbim të politikave ditore ose të bizneseve ditore, për dallim që ne në Kosovë jemi munduar të ruajmë një standard të gazetarisë. Por përtej këtyre ose jashtë këtyre standardeve gjithmonë ka qëndruar Baton Haxhiu, i cili ka bërë gazetari me porosi të padronëve të vetë dhe me porosi duke kalkulu në anën materialet të ti ose në qështjet të tjera. Po marë disa shembuj. Baton Haxhiu njihet në Kosovë si njeri i cili pas shpërthimit frontal të luftës mes UÇK-së, ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe forcave serbe, kështë shku pikrisht në zonën e Drenicës dhe i kështë thonë një komandanti atje Sandokanit, me emrin në njohur Sandokan, dhe disat e tjerve se duhet t'i dorëzoni armët, sepse me 13 pushkë nuk shembet Serbia. Ky është qëndrimi ti i parë, dhe më thonë, kunder luftës dhe konflikti i parë, që ky e filloj me njerës të shtabit qëndror, sidomos me zotin Recep Selimi, të cilit tani ja publikon dosjen. Qëndrimi ti i çuditshëm dhe anti-luft ka qenë edhe me rastin e luftës qlirimtare të shqiptarve në Macedoni, ku ky në kohën ditore akuzon Ali Ahmetin, Gafur Elshanin dhe edhe Ramusharadinin dhe të tjertë se po i mbështesin shqiptarët e Macedonisë. Tani, publikimi i dosjes të Recep Selimit në kohën kur ky njeri është i akuzuar në Hagë, është i qëllimshëm, është për ta damtu imazhin e ti dhe të familjes e ti dhe është kunder etikës gazetariske. Për pasur një ndikimi në këtë proces në Hagë? Për të pasë ndikim dhe për të mbajtur anën e atyre të cilve vazhdimisht në këto përqarje të brendshme me skrerve të luftës, Baton Haxhiu gjithmonë ka mbajtur anën e Hashim Thaçit edhe të Kadri Veselit. Unë e kuptoj në kohën e dikurshme që ky ka mbajt për interesat e ti, por nuk e kuptoj tani si ka mundësi që një gazetar të rreshtohet në anën e akuzës, kur dihet që si gazetar neve na takon që të rreshtohemi në anën e të dëmtuarit, dhe në rastin konkret, palët dëmtuar është zoti Recep Selimi. Që se më lejon, du të them edhe një diçka që është shumë rëndësishme, që është hera e tretë që Baton Haxhiu e sulmon ran familjen e Recep Selimit dhe Recep Selimin. Ai, para se të shkon të Recep Selimin në Hagë, Baton Haxhiu përmes instrukcionit të një të intervistuari në burgun e Cahanit me emnin Imer Imeri, e ka leju këtë njëri që të shpif për mes emisionit të Baton Haxhiut në klan Kosova, dhe të thot se gjoja gjatë qëndrimit të ti në burg në Shqipëri, në burgun e Cahanit, ate e kishte rafur dhe e kishte torturuar gruja e Recep Selimit, Shqipe Selimi, e cila në këtë mandat është bërë deputete e levizjes vendosje. Dhe dihet që Shqipe Selimi në atë kohë kurën e kurës nuk ka qëndru asë një sekond në teritorin e Republikës Shqipërisë, sepse ajo është futur në Kosovë në luft nga Gjermania, zbashku me familjen e vetë, dhe ka qëndruar gjatë tërë kohës në zonën e Drenicës. E qartë. Në fakt, në tërsi, çfarë sjell kjo dosje, ose faktet e publikuara aty, sjellin
të reja, qofshin këto të vërteta ose të pavërteta në ato çfarë lidhet edhe me zotin Recep Selimin në këndvështrimin tuaj. Do ndalemi pas pak dhe tek ato çfarë juve thoni për zotin Thaçi dhe zotin Veseli, po përqendrohemi pak këtu. Shikoni, e para, kam një pyetje për të bërë për Baton Haxhiu. Si ka mundësi që ky njeri e ka intervistuar në burgun e sigurisë të lartë një dëshmitar të mbrojtur nga ana e prokurorisë speciale, i njohur me emrin Shkumbin, i cili ka deklaruar në intervistën e Baton Haxhiut se zotin Gjemal Mustafa, ish këshilltarin e presidentit Rugova, e ka ekzekutuar me dorën e tij një vrasës me një emër krejt tjetër që quhet Agron Sulejmani. Tani, në qoftë se unë intervistoj një njeri i cili është i gjallë dhe më dëshmon për një vrasje dhe në një moment të caktuar i nxjerr dosjet e vitit 2001, 2002, 2003, dosje ku flasin për dëshmitar të vdekur, ku është etika ime si gazetar, ku është qëllimi, kënd po du ta damtoj në këtë rast. Prandaj, zoti Baton Haxhiu, o duhet të qëndroj verzionet të Shkumbinit, i cili, për cili nuk po më kujtohet emri, por e keni në Google, me datën 13 janar 2018 e keni intervistën e ti, që mund të ti referoni dhe të acetoni, ashtë në burgun e sigurisë të lartë, apo ju referohet dosjeve të unëmikut. Në këto dosje e ndëruar, janë hetuar për vrasje, për drogë, për mafi, për 1 milion matrapaz leqe, edhe krerë të tjerë të shtetit, janë të hetuar edhe Hashim Thaçi, edhe Bexhet Pacolli, janë të hetuar, ashtë i hetuar edhe Baton Haxhiu, dhe më sarroni diçka, po e them për herë të parë, e që kjo është lajm, Baton Haxhiu ka qenë i intervistuar vetë nga gjykata speciale, nga kjo gjykatë momentale. Kur? Prandaj, ka qenë para një kohë, le del Baton Haxhiu dhe le të dëshmon për para opinionit, kur ka qenë intervistuar dhe cilat kanë qenë pyetjet e drejtuara ndaj tij nga ana e prokurorëve të gjykatës speciale. Ju keni informacion se mbi çfarë çështje ka qenë intervistuar nga gjykata speciale? Ndër të tjera, Baton Haxhiu ka qenë i intervistuar për luftën e tij të pandërprerë për zhbërjen e gjykatës speciale. Nuk di ti personalisht sa ke informacion, edhe mund të mos kesh, nuk di sa e din ju se Baton Haxhiu është i dënuar nga tribunali ndërkombëtar i Hagës për krimet e luftës në ish Jugosllavi për nxjerrje të sekretit, pasi që ky kishte zbuluar dhe kishte publikuar emrin e një dëshmitari të mbrojtur, i cili banon dhe jeton në Suedi. Nuk di a e ke këtë informacion apo nuk e ke. Zoti Zeka. Prandaj, po mund ta përfundoni. Prandaj po them që regjistrimi i Albanian Post në Tiranë, ikja nga drejtësia kosovare. Këtu do e ndalesha. Pse thoni ikja nga drejtësia kosovare, duke përdorur pikërisht këtë argument që portali i Baton Haxhiu, i zotit Baton Haxhiu është e regjistruar në Tiranë. Çfarë përgjegjësie penale merr Baton Haxhiu përmes publikimit të kësaj dosje apo të tjerave në vijim, nuk e di. Në qoftë se portali është i regjistruar në Suedi dhe unë jam në shtetas suedez, atëre përgjegjësia ime penale bie për para organeve të drejtësisë në Suedi. Çfarë përgjegjësie penale do duhet të merrte, kam fjalën, në Kosovë, nëse ky portal do të ishte i regjistruar në Kosovë mbi bazën e këtyre publikimeve? Po unë besoj që e para e cila do ta akuzonte dhe do ta padiste për para drejtësisë kosovare është gruaja e Recep Selimit, Shqipe Selimi, e cila ka qenë edhe një herë gjatë këtyre ditëve shumë e tronditur dhe shumë e alarmuar për shkak të drejtimit të shigjetave që ju bon për mes publikimit të kësaj dosje, ku Baton Haxhiu e nxjerr si përgjegjës kryesor
të vrasjes se ish këshilltarit të presidentit, zotin Rajep Selimi, dhe unë nuk e di se ku mund të shkoj ma keq e ma zi se sa të publikosh dosjet në këto momente kur Rajep Selimi ndodhet në Hagë dhe kur ne presim që drejtësia ndërkombëtare ta thot fjallën e vetë edhe për vrasjen e Gjemal Mustafës. Në bazë të informacioneve të mija shumë të sigurta që i kam nga gjykata speciale, Rajep Selimi nuk del i involvuar në asnjë rrethon dhe në asnjë moment në vrasjen e Gjemal Mustafës. Akuza për vrasje, për lloj-lloj gjërash, kemi të gjithë mbi kurrizin tonë që 20 vite në Kosovë. Po, dhe ju thoni në fakt që ju personalisht tashmë prej 15 vitesh keni dosje të tilla, keni shumë dosje të tilla, i referoni në fakt rreth 1200 dosjeve të tilla, ku është jetuar Hashim Thaçi, Kadri Veseli dhe të tjerë. Pse nuk i publikoni këto dosje? Sepse të thash dosjet nuk publikohen kuturu, dosjet nuk mund të publikohen, unë nuk jam gazetar i cili jetoj nga klikimet, nuk e kam ndërtu imazhin dhe profesionin tim mbi bazën e klikimeve. Unë kam bërë një shkollë në Suedi, shkollë e cila thot që një informacion të ndishëm duhet ta verifikosh të paktën nga tri kanale, nga tri burime të informacionit, e pastaj ta botosh atë. Unë e pyap një shembul. Unë kam shumë intervista për cilat opinioni e din, unë kam bërë një intervistë me një njeri jashtë zakonisht të rëndësishëm për gjykatat, i cili është i dënuar me 20 vite burg për vrasje të ndryshme, dhe nga tërësia e kësaj interviste, unë kam publikuar vetëm 1 minut e 20 sekunda. Gjithë pjesën e rrëfimit tjetër, kuaj akuzon të tjerë, të involvon të tjerë për vrasje, unë nuk e kam publikuar. Dhe prandaj po them që Baton Haxhiu nuk është budal, nuk e ka bon këte pa qëllim, por e ka bon me shtytjen dhe nxitjen e njerëzve për qëllime të caktuara. Pa menduar se sa shumë e ka lëndu familjen, pa menduar se sa shumë i ka shqetësu familjarët e Rajep Selimit dhe të tjerëve. Prandaj, kjo është e pa tolerueshme, është e pa lejueshme. Dakor, sigurisht që çdo informacion duhet konfirmuar sikundër ju tha dhe ju dhatë rastin e pak rreshtave, pra le themi, që keni marrë përsipër që të publikoni lidhur me çështjen që sapo përmendët, por nga tërësia e gjithëtyre dosjeve, 1200 dosjeve, nuk mendoni se ka pjesë aty që nuk ka nevojë për konfirmim dhe që vlenë të përdoren, të publikohen edhe për çështje transparence në kushtet kur akuzat ngrihen gjithsesi kuturu edhe nga zëra të tjerë, pra jo vetëm nga ju, ndaj zotit Thaçi, ndaj zotit Veseli e kështu me radhë? Tani unë mund të publikoja për shembull pjesë të dosjeve sigurisht që askush nuk do që asnjë prej shqiptarëve të Kosovës, prej atyre që kanë qenë pjesë aktive ushtrisë qendrimtare të Kosovës të dënohen në Hagë. Sigurisht që këtë nuk do ta donte askush, jam e bindur, asnjë shqiptar. Por në kushtet kur flasim për transparencë, në këto kushte vjen kjo pyetje, zoti Zeka. E nderuar, unë vetë kam qenë atak i sulmeve të tilla. Unë për shembull kam qenë i sulmuar nga kolegët e mi në Tiranë dhe në Prishtinë, se gjoja kam qenë i involvuar në vrasjen e ish ministrit të mbrojtjes zotit Ahmet Krasniqi. Dhe këte samar të breshkës e kam bartur në kurrizin tim që 18 vite. Dhe kjo më ka damtu shumë imazhin tim, sidomos për para ndërkombëtarëve, duke pasur parasysh se unë kam punu në një institucion ndërkombëtar, si që është Radio Televizioni Publik i Suedis. Mbi bazën e kësaj, dhe duke pa se çfarë çorbe e prishur është gazetaria balkanike, duke pa që këtu mjaftojnë disa sekonda për ta shkatru dikush imazhin, familjen, reputacionin tanë, unë kam qenë dhe vazhdoj të jem tepër i kujdesshëm. Sa i përket asaj që thatë se
asnjë shqiptar nuk dëshiron dënimin e dikuj. Unë fare nuk pajtoj me ty. Unë dëshiroj shumë dënimin e gjithë atyre të cilët e kanë vrarë Gjemal Mustafën, e kanë vrarë Enver Malukun, e kanë vrarë Hakim Erin, njërin nga intelektualt më të mëdhaj të Drenicës, ata që e kanë vrarë kryetarin e bashkisë të Klinës Ismet Racin, ata që e kanë vrarë avokatin Monaj. Unë jam për të dënu të gjithë ata. Pa tjetër, për drejtësi janë të gjithë. Nuk është se po i shkuputesh aksaj, kur thash atë çfarë thash. E kisha tek imazhi UÇK-s dhe tek gjithë Kosova e Kosovës. E dashur, natyrisht që ne jemi gazetarë dhe ndikohemi nga këto fushatat e egra të patriotëve në thonjza, të cilët gjatë tërë jetës tyre i kanë shërby vetëm Serbisë dhe Jugoslavisë. Tani, duke pas një vakum të brendshëm shpirtëror, patriotik, njerëzor e kombëtar, këta njerëz po bojnë yrysh për të tregu patriot. Këta njerëz e shpiken këtë fushatën e famshme, liria ka emër. Liria nuk ka emër me Hashim Thaçin, as me Kadri Veselin, as me asnjë ata që janë hagë. Liria ka emër me vujtjet e kombit shqiptar, me vujtjet e dëshmorve, me vujtjet e Adem Jasharit. Prandaj këto budallaleqet patriotike, të këtyre banditëve patriotik, se unë i quaj këta kriminal të patriotizmit, janë aq naive, aq shterpa, aq banale, sa që unë e knaqem duke qesh, knaqem duke u tallë me ta. Por, për fatin e keq, që shka thoni madhi Gjergj Fishta, kur kështë fillu të pliste si gomar në Shkoder, dhe i thanë, qëfar ke o aty një shajt? Tha unë, kur folësha, nuk më dëgjojshi, kur shkruisha, nuk më ledzojshi. Tani që po flasë në gjuën e gomarit, gjithë po më kuptani. Ky popull, edhe njëherë është duke pësu një tronditje, pikrisht nga argatet e Beogradit, të cilët për fatin e zi, strehen kryesore e kanë gjetur gjithmonë në Tiranë. Pyet në kryeministrin e Shqipërisë Edi Ramën. Si ka mundësi që në mesin e 2 milion qytetarëve të Kosovës dhe në mesin e mira intelektualve të Kosovës, intelektual par excellence, si e gjeti me marë këshiltar Shkelzen Maliqin, djalin e ish ministrit të punëve të brendshme të ish Jugoslavisë, i cili na ka burgos, na ka ndjek, na ka përsekutu. Si ka mundësi që në mesin e gjithë këtyre intelektualve, e mba në ofër për shembul Baton Haxhiun. Dhe këto janë pyetje shumë interesant, sepse antivlerat e Kosovës gjithmonë njën provu në Tiranë, qoftë për mes medjave, qoftë për mes politikave. Në Tiranë, akoma nuk ashtë hapë një debati sinqertë, kush e kanë ndihmu luftën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës? Ashtë e vërtet që e kanë ndihmu Fatos Nano, i cili merten nga 50.000 marka pages për depërtimin e gjdo maune të armeve që hynte në teritorin e Shqipërisë? E dinti që unë mundem me t'i numru në gishtat cilët njerëz po flasë të nivellit lartë e kanë ndihmu ushtrinë qlirimtare të Kosovës? Janë Recep Mejdani, është Sabit Broka, është Kudusi Lame, janë, do me thonë, në total janë 10 veta, është gjithë për rehin gjoks. E mos flasë, më falë, e po e përfundoj, e mos flasë për mediat e Shqipërisë, që 98% të medjave të asoj kohë kanë shkru për Kosovën si kur me u bo një luft në Afganistan. Dhe diçka e fundit, publikimi i dosjes së Recep Selimit e dëmton në farë mënyrë televizion vetë vendosje? Pra, folëm për procesin në Hagë, ndikimin që mund ketë pikërisht në këtë moment, vetë vendosjen e dëmton? Këtu është qëllimi i Baton Haxhiut dhe i të tjerëve, që përmes kësaj dosje ta godasin Albin Kurtin dhe t'i thonë, ja se kënde ka marrë, do me thonë dhe e ka bërë deputete, grune Recep Selimit, një vrasësi, një krimineli, etjera. Prandaj, këto janë qëllimet e këtyre njerëzve, por si do qoftë, unë edhe njerë po thamë, kam detyrim moral e njerëzore, intelektual,
duke qenë kronikant I të gjitha ngjarjeve që kanë ndodhur në Kosovë dhe në Shqipëri prej vitit 1979 deri sot që të baj një reagim të tillë. E kam mbrojt edhe më parë familjen e Recep Selimit, gruën e tij kur është sulmuar nga Baton Haxhiu, e mbroj edhe sot, e mbroj edhe nesër. Kështu që un prap konsideroj që Baton Haxhiu duhet t'i kërkoj falje Recep Selimit edhe familjes së tij, edhe familjes së Xhamal Mustafës. E qartë, zoti Zeka, ju falenderoj për këtë intervistë. Shumë